Me kolegun Anton Kello, Anton, i vetëm, por pas ke një numër të madh të forcave policisë të cilët janë bërë rreshtë aty. Çfarë po ndodh? Më trego pak. U larguan protestuesit. Tani për shkaqe teknike jemi larguar pak nga protesta, por edhe me ndihmën e operatorit ne mund të shohim edhe nga ky kënd se sa protestues janë aktualisht. Rruga Vijon e bllokuar në fakt, un po ju shfaq pamjet nga larg. Shohim kemi dy kordon policie, protestuesit të cilët tashmë me sa duket janë qetësuar pas atyre dy përplasjeve të para me policët, dhe tani ka fjalim e qytetarësh. Stafetën e kanë marrë qytetarët, kryesisht ata të prekur nga procesi i rindërtimit apo i shembjeve tek rrugë tek lagja 5 Maj apo në kombinat, por duat ose vetëm pak minuta më parë, kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta i është bashkuar kësaj proteste, madje ka mbajtur edhe një fjalim të gjatë, dhe në këtë aspekt ne shohim që edhe kupola e opozitës është e bashkuar e gjitha në këtë protest, nga zoti Meta tek zoti Bardhi, zoti Noka. Po shikoj që ta më shumë për ushqim për qëndruar me këto deklarata se sa po e mbyllin protesta në ndonë, që do të thotë, më linë pyetja, sa do të qëndrojnë aty, se kanë pas strategji politike që her pas herë rrin tek institucionet derisa të arrin qëllimet. Pastaj ka thënë paraprakisht, por nëse ti di diçka më shumë, sa do të zgjasë kjo protestë? Po, me të gjitha gjasa do të zgjasë edhe rreth 35 minuta, pasi nuk është plotësuar kërkesa e këshilltarëve opozitës për të mbajtur një mbledhje urgjence të këshillit bashkiak orën 11, është pritur deri në orën 12, i është kërkuar kryebashkiaku Tiranës Erjon Velia një interpelancë urgjente, por zoti Kelliçin pas ka zbuluar se zoti Veliaj nuk është i pranishëm ditën e sotshme në bashkinë e Tiranës, sa i ka hedhur akuza se po drekon me drejtorët në periferi të Tiranës, dhe nuk do të pritet për zotin Veliaj, por do të vijoj protesta me fjalime dhe do të mbyllet për të vijuar edhe ditët e tjera le ta themi kjo qëndres deri në largimin e zotit Veliaj. Ne e pam pak më parë, madje në fakt prej orëve të para të mëngjesit Aida nuk kemi parë punonjës të futen në bashkinë e Tiranës. Nga informacionet që kemi prej ditës së djeshme janë marrë direktivat për të blinduar edhe bashkia e Tiranës dhe për të marrë të gjitha masat që të mos ketë përplasje me punonjësit apo edhe vetë kryebashkiakun Erjon Veliaj me protestuesit, pasi siç e pam këshilltarët e opozitës sa po kanë ardhur në leta themi në këtë protest, kanë tentuar me njerë të futen brenda ambjentet e bashkisë Tiranës, por nuk janë lejuar nga policia e shtetit. Tani situata është e qetë, kemi lënë pas ato shtyrjet dhe përplasjet të cilat nuk ndodhen vetëm mes këshilltarve, por edhe mes qytetarve dhe policisë, ku përfshin edhe mediat të cilat po raportonin aty afër. Ne ishim live dhe pam mjaft mirë ato incidente. Megjithatë, policia e shtetit nuk ka reaguar përveç momentin kur ka qëndruar në kordonin e saj policor për të penguar sipas direktivave të saj çdo kënd të futet brenda mjedisëve të Këshillit Bashkiak. Por edhe nëse do të çajë kordoni policor, atëherë ne pam se dyert e bashkisë Tiranës jo vetëm janë të blinduara, por janë edhe të kyçura me dryna, çfarë do të ishte e pamundur për këshilltarët e opozitës të futeshin brenda. Megjithatë, ata kanë dorëzuar një kërkesë për mbledhje urgjente të Këshillit Bashkiak dhe për interpelancë me zotin Veliaj, çfarë me sa duke do të lihet javës tjetër për të parë se çfarë do të ndodhë. Zoti Veliaj ka reaguar për të parë për arestimet e 5 drejtorëve të tij, me kryemari Glen Qaton dhe Redi Mollën, që sipas SPAK akuzohen si pronar faktik të kompanisë 5D, pasi kanë përfituar tendera publik në drejtoritë që ata vetë drejtonin, të ujësjellës kanalizime dhe inspektorati mbrojtjes së territorit. Kjo është situata deri më tani. Ka edhe disa deputet Partisë Demokratike që janë bashkuar kësaj proteste. Nga Partia e Lirisë, përveç Ilir Metës, kemi parë edhe deputeten Risa Gjigjo, edhe disa leat që unë në atë grumbullin e protestuesve kam shuar Vangel Dulen të jetë bërë pjesë e kësaj proteste.
nuk pritet të zgjasë edhe më shumë, pasi pritet të pasohet nga protesta të tjera në intervale kohore të ndryshme, të cilat do të udhëhiqen nga këshilltarët e opozitës të koalicionit Bashk Fitojmë, pasi ata të Lulzim Bashës Partisë Demokratike, tre këshilltar nuk kanë marrë pjesë në këtë protest, po ashtu edhe deputetët e Lulzim Bashës me vetat nuk e kanë mbështetur këtë protest. Po, që nëse do të ishte që do të ishin aty, do të ishte një shenjë pastaj për bashkimet deri diku, qoftë edhe për çështje të caktuara, por që s'e kanë dhënë as sot. Mendon, un po të falenderoj për gjithsa solla në vëmendje, se besoj do duhesh vendosesh dhe të shikosh se çfarë po ndodh pas krahëve të ty ku dëgjohen edhe zëra her pas here. Nëse do të kemi të tjera detaje, do të jemi sërish së bashku.